Faleminderit Kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Më lejoni të bëj një panoramë të situatës aktuale, epidemiologjike, dhe gjithashtu edhe masat që ne kemi ndërmarrë në vijim të zbatimit të strategjisë tonë të përballimit të vjeshtëdimrit. Vërehet se në javët e fundit dhe për më tepër në javën e 5 të vitit, ka një trend të lartë të rasteve të konfirmuara me COVID-19. Një trend i cili ekspertët vlerësojnë që është i pritshëm, i lidhur ngushtësisht me sezonin dimror, me tendencën e grumbullimeve në ambiente të mbyllura, por edhe të jashtme, dhe probabilisht me qarkullimin e mutacioneve të reja. Ku bazohet kjo? E para, kemi dyshimet e arsyeshme për qarkullimin e varianteve të reja në vend, pasi vërehet një qarkullim më i madh tek i virusit, pra tek të rinjt, tek gruponshat e reja. Kemi raste të riinfektimeve, një tjetër arsye e cila i çon ekspertët në këto dyshime, pra qarkullimit të varianteve të reja, dhe sigurisht edhe për sa i përket aspekteve të sinjaleve në laboratorin e virologjisë në Institutit të Shëndetit Publik, ku vlerësojnë pra se kemi të bëjmë me këto dyshime të arsyeshme. Jemi në pritje dhe po të shohim pra mostrat dhe analizat e radhës në laboratorin e referencës në Berlin për të verifikuar dhe për të vërtetuar nëse këto dyshime tona do të rezultojnë pra të vërteta. Rritja pa dyshim ka dhe disa shkaqe të tjera, që lidhen në mënyrë indirekte me mos zbatimin e masave sipas rekomandimeve, me neglizhencën e respektimit të tyre, me grumbullimet familjare që kanë ndodhur në periudhën e festave dhe post-festave, si dhe me fluksin e shtuar të popullatës në disa zona të vendit që janë dhe zona turistike, ku është edhe konstatuar një tendencë e shtuar pra e infektimeve. Mbështetur në analizën epidemiologjike të bërë nga ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, por edhe nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, të cilët janë duke vlerësuar në mënyrë të përditshme dhe dinamike situatën epidemiologjike në vend, niveli më i lartë gjatë kësaj jave është shënuar dje, pra niveli më i lartë i infektimeve me mbi 1100 raste të reja të konfirmuara, krahasuar me mesataren javore të 1030 rasteve. Incidenca dy javore është 459 raste të reja për 100.000 banor, krahasuar me 14 ditët e mëparshme, e cila paraqitej 305 raste për 100.000 banor. Mesatarja e rasteve të reja ditore paraqitet gjithashtu e rritur dhe vihet re edhe një tendencë pra në rritje e numrit të fataliteteve. Thënë kjo, dua që të bëj dhe një panoramë pasi situata epidemiologjike vlerësohet jo vetëm në kuadër të një elementi, pra të incidencës dyjavore, por gjithashtu edhe përsa i përket kapaciteteve në spitalet tona, niveli i shfrytëzimit të shtratit për shërbimet pra për 4 spitalet COVID është në 78%, pra kemi arritur një përqindje të shfrytëzimit të shtratit të lartë krahasuar me një muaj e pak më parë. Kjo nuk do të thotë që kemi vështirësi në ofrimin e shërbimit, as pak. Gjithë sistemi shëndetësor është në gatishmëri, kapacitetet tona nuk janë të mbingarkuara, pra jemi duke trajtuar në normalitetin e një të përditshme që ne tashmë jemi të mësuar pra në këto 11 muaj për trajtimin e rasteve COVID në 4 spitalet e dedikuara të Tiranës, ndërkohë që edhe spitalet rajonale janë duke trajtuar raste të post-Covid apo atyre të dyshuara, ashtu sikurse kanë bërë pra gjatë gjithë kësaj periudhe, duke mos patur asnjë problematik, mangësi në raport qoftë me barnat materialet mjekësore, qoftë edhe me
të gjithë elementet e tjerë të pajisjeve biomjekësore tashmë të disponueshme në të gjithë spitalet tona në saj të masave të marra nga qeveria shqiptare. Nga ana tjetër, për sa i përket nivelit të shfrytëzimit të shtratit në reanimacionet e 4 spitaleve Covid, jemi në 32.6%, pra në një nivel mesatarisht të mirë, por që rritja e numrit rasteve të infektimeve sigurisht pritet që të sjellë edhe një rritje të numrit të rasteve të shtrimeve në spital dhe sigurisht edhe të atyre pacientëve që kërkojnë pra trajtim në terapitë intensive dhe subintensive në spitalet tona. Për sa i përket kapaciteteve aktuale të testimit në vend, tashmë ashtu sikurse jeni të informuar, ne kemi përpos testimit klasik nëpërmjet PCR-it në qendrat tona universitare në vend dhe në Institutin e Shëndetit Publik, jemi shumë të favorizuar nga masat që kemi marrë për testimin e shpejt të antigenit, duke realizuar që me hyrjen e tij mbi më shumë se 80.000 testimet shpejta të antigenit në 54 qendrat e testimit komunitar në të gjithë vendin, pra shumë e lehtë për të bërë testin, për të marrë përgjigjen e tij dhe për ta kryer atë në një kohë të shpejtë, pra për të marrë rezultatin dhe për të filluar trajtimin dhe ndjekjen nga mjeku i familjes, i cili është në një gatishmëri dhe një përfshirje të plotë nëpërmjet ndjekjes së rasteve të dyshuara, rasteve të konfirmuara me COVID-19 dhe si rrjedhoje të cilës dhe mbështetja për sa i përket paketës së trajtimit anti-Covid, asaj ambulatore në shtëpi, ka ecur me ritme normale të pritshme, pra rreth mbi 3.000 qytetarë kanë përfituar pikërisht paketën e trajtimit ambulator në banesë për format e lehta dhe të moderuara të sëmundjes. Testimet tona, pra, kanë treguar një mesatare pozitiviteti nga 24 në 26%, ndërkohë që kemi kapacitete për të testuar edhe më shumë për sa i përket qoftë testimit shpejt antigenit dhe atij klasik me PCR. Sigurisht duke vlerësuar nivelin e incidencës javore dhe bazuar në javën e 4 dhe 5 të vitit dhe sigurisht dhe incidencën 2 javore, e cila paraqitet në rritje, niveli i riskut në vend paraqitet i moderuar dhe diçka mbi atë të moderuar. Ndërkohë që masat tona, ato të propozuara nga ekspertët tanë, janë masa të intensitetit mesatar, që do të thotë që ne nuk kemi kaluar asnjëherë në masa të intensitetit të lartë, por kemi besuar fort në bashkëpunimin e qytetarëve dhe të gjithë atyre të cilët duhet angazhohen në kontrollin e epidemisë. Dhe forcimi i zbatimit të këtyre masave në këtë moment është esencial, pra është thelbësor për të krijuar ato parametra të nevojshëm të situatës epidemiologjike që vjen vetëm në saj të zbatimit të masave të thjeshta. Sigurisht qoftshin protokollet mjekësore, të cilat, protokollet anti-Covid, pra protokollet të cilat janë vendosur për sa i përket biznesit dhe ku vatrat në Tiranë kryesisht lidhen me përhapjen e infeksionit në biznese, në institucione dhe patjetër vatrat familjare, ku nëse do të bënim një prezantim për të gjithë vatrat e infektimit sot në vend, nga 460 vatra infektimi, 330 janë ato familjare, ndërsa në Tiranë përqindja më e madhe e vatrave është e kombinuar mes atyre familjare dhe atyre të aktiviteteve të biznesit. Pra që do të thotë që kemi një alert të shtuar ku duhet fokusuar shumë vëmendja tek zbatimi i protokolleve të sigurisë, pra anti-Covid në strukturat e biznesit, subjektet dhe aktivitetet e biznesit, në institucione gjithashtu dhe patjetër për të punuar akoma fort për izolimin. Dhe këtu është edhe një apel i rëndësishëm për të gjithë qytetarët, të cilët kanë dyshime që mund të jenë prekur nga Covid, apo kanë një familjar, apo janë një pjesë rrethit të kontakteve, për të izoluar në kohë. Pra, nuk është e mjaftueshme vetëm të testohesh dhe të rezultosh pozitiv, por është e nevojshme dhe
dhe absolutisht e rëndësishme izolimi në mënyrë që të këputet zinxhiri i infeksionit. Dhe kjo është një përpjekje e përbashkët, patjetër e qeverisë, e cila ka përgjegjësinë maksimale për të marrë të gjitha masat të nevojshme në kuadër të diagnostikimit shpejt, të trajtimit ambulator, të trajtimit spitalor, të ndjekjes post-Covid, por mbi të gjitha edhe e vetë qytetarëve për të mundësuar këputjen e zinxhirit të infeksionit. Dhe duke qenë se u ndala pak më parë tek grup moshat e të rinjve, duhet të theksoj se muaji, pra javët e para të këtij viti, duke qenë se kemi një incidencë të shtuar, incidenca e cila është më shumë shqetësuese për ekspertët, lidhet me grup moshat e të rinjve, me grup moshën 25-34 vjeç dhe 35-44 vjeç. Pra ku shihet një rritje e incidencës për këto grup mosha, ndërkohë që mosha mesatare e rasteve të prekura është 48.7 vjeç. Pra kjo dhe këto fakte që unë po ju rendis na bën që të rrisim vigjilencën dhe të rrisim vëmendjen pikërisht ndaj masave të cilat aktualisht i kemi dhe të mos pra i neglizhojmë, duke filluar që nga vendosja e maskës kudo në ambientet e brendshme dhe të jashtme, ku është vlerësuar dhe është parë nga ekspertët një neglizhim i kësaj mase që është thelbësore dhe e cila duhet shoqëruar patjetër me distancimin fizik dhe me higjienën. Dhe gjithashtu protokollet në të gjitha ambientet, aktivitetet, qoftë ato të biznesit, të institucioneve dhe kudo. Për sa i përket vaksinimit, kryeministri e tha, ne po vijojmë procesin e vaksinimit të mjekëve në vijën e parë të luftës kundër COVID-19. Do të vijojmë me vaksinimin e dozave të dyta, ndërkohë që do të vijojmë dhe me rritjen e numrave të vaksinave në momentin që do të vinë edhe sipas kalendarit të Pfizerit vaksinat e tjera, duke filluar nga data 15 shkurt e më pas në ditët e tjera, pra në javët e tjera, duke vijuar pra rritjen e përqindjes së vaksinimit të mjekëve, infermierëve dhe më pas të vaksinimit të kombinuar, sikurse e kemi organizuar dhe planifikuar në planin e vaksinimit kombëtar. Faleminderit.